Ditën e sotme është aprovuar nga drejtoria e burgjeve për të shkuar dhe për të betuar si deputeti më i ri i Parlamentit Europian. Si e shikon këtë lirim të ti, këtë leje, tashmë ka vendim të formës së prerë, është një proces i cili të duket procedurial, pra thjesht vendim formës së prerë i jepet leja, apo mund të ketë padur ndo një rakordancë në samitin e liderve të NATO-s në Washington mes kryeministrave të Greqisë dhe të Shqipërisë. Gjëja është më e thjeshtë, më e hollë dhe e pandërlikuar. Mendoj që janë pak nga të gjitha. Së pari, për ta sqaruar për opinionin publik, kemi një ndryshim të statusit ligjor të Fredi Beleri. Fredi Beleri nuk u lejua të betoj kur ishte i para Burgosë. Sot Fredi Beleri është i Burgosë. Çfarë do të thotë ku ndryshon i para Burgosër me i Burgosër? I para Burgosër je kur nuk është dhënë vendimi i fajsis apo i pafajsis. Je kur je në arrest. I Burgosër je kur fillon vuajtjen e dënimit, sepse je deklaruar me vendim të formës prerë. Fredi Beleri nuk është lejuar të betohet kur ishte i para Burgosër dhe ishte i arrestuar. Tashmë është lejuar sepse është i Burgosur dhe ka kryer 5/6 e dënimit, ka kryer 80% të dënimit. Fredi Belerit nga 2 vjet i kanë ngelur 3 muaj heqje lirie për të vuajtur. E dyta, do të thoja që ka ndikim politik. Do të thotë dikush pse ka ndikim politik, po ka ndikim politik sepse nuk është tashmë një vendim gjykate, është drejtoria e burgjeve që ndikon në dhënien e lejes. Pra, është vetë administrata, është vetë pushteti. Dhe unë mendoj që Edi Rama me këtë leje që i ka dhënë, që i është dhënë Fredi Belerit për të shkuar të mandatohet në Strasburg si deputeti Parlamentit Europian, i jep një mesazh e para Greqisë, e dyta ndërkombëtarve që kur e kish në dorë drejtësia, drejtësia ishte e pavarur dhe unë nuk ndikoja dot politikisht dhe ai as nuk u betua, as nuk ju dha leje për betim. Tani që e kam dorë unë si administrat, si pushtet politik, unë jam i gatshëm të jem tolerant dhe të lejoj Fredi Belerin të vi deri në Strasburg apo online të lirohet nga burgu, të marri lejen si pas nenit 72 të ligjit për të drejtat e të burgosurve dhe liritë e tyre, dhe për këtë, unë administratën time mund të ndikoj që si qeveri mos persekutohet politikisht, po ai të gëzoj të drejtat e vetë. Së treti, ju arrit ai qëllimi politik që Himara nuk është e Beleri. Pra, u hap drita jeshile që në Himar do të ketë zgjedhje të parakoshme. Dhe këtu të vim tek problemi i dytë, që a u ju vu ka pak konfliktit me Belerin, apo jo? Unë them që nuk ju vu. Sepse, jam nga ata që mendoj që votat në Himar nuk i blente Fredi Belerin. Votat në Himar i blente Greqia. Athina shpenzonte miliona euro për të vënë në kontrol të Himarën. Dhe Greqia do të vazhdoj përsëri të investoj në zgjedhjet e ardhshme për të marë bashkinë e Himarës dhe për të fituar zgjedhjet. Ato qindra emigrant të cilët vinin për të votuar me autobuz, nuk i paguan të Fredi Beleri, sponsorizoheshin nga Athina. Dhe kjo ngjarje do të ndodhi, do të përsëritet edhe në 4 gush. A do të mundet Greqia që të fitoj zgjedhjet dhe të blej gjithë Himarën? Unë mendoj që koalicioni i Berishës me Belerin, koalicioni i Partisë Demokratike me Greqinë, do të mundet të blej vota, po do e kënë shumë vështirë të blejnë gjithë Himarë. Dhe unë mendoj që Himara do të votoj Shqip, Himara do të votoj kunder një investimi grek, pavarësisht se edhe Vangjel Tavo është me origjinë minoritare, por ndryshe nga Gjikuria, është një person me një karrierë politike, gëzon një lloj mbështetje në zonën e Gjirokastrës dhe gjithmonë ka fituar me zgjedhjet lira dhe ndershme për parti të ndryshme, por ka pasur një reputacion personal. Nga ana tjetër, siç dihet, Gjikuria
është një përfaqësues i lobit dhe klanit grek në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe unë nuk besoj që Himara do të votojë klanin Evorio Epirit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk mendoj që në vitin 2024 ky klan do të dominojë në Himar. Është papranueshme që Partia Demokratike në vitin 2024 të gjunjëzohet dhe të bëjë një koalicion me lobin e Evorio Epirit në SBA. Dhe ndjej keqardhje të madhe që lobi i Evorio Epirit të mundet të blej në një farë mënyre bashkë këtë opozitën, e cila bie në këto nivele vetëm për një arsye personale. Pra, kandidimi i gjikurisë në Himar është vetëm si pasoj një premtimi që ky klan Evorio Epirit të loboj për heqjen e non gratas së Berishës nga Washington. Dhe unë ndjej shumë keqardhje që Berisha të varë shpresat e heqjes non grata të klani Evorio Epirit, se nuk do i zgjidh fund, nuk do t'i zgjidhin as problematikën që ka. Unë nuk mendoj që ky klan është ose do duhet të bëjë një koncesion shumë të madh. Po pikërisht, po jo, koncesion. Konse nuk mendoj që Washingtoni të ndikohet nga klani. Jo, e kam për klanin, po. Për lobin grek, po. Nuk e mendoj që lobi grek është aq i fuqishëm sa për të ndikuar në Washington për çështje kaq madhore, sepse interesat gjeopolitike të Washingtonit besoj që i kalojnë përtej Athinës. Ngo kam dhe një pyetje të fundit, Kreshnik, kemi patur një qartësim nga Zoti Basha, pati shumë teza që mund të bashkoj përsëri me Zotin Berisha, kanë arritur përsëri pika komunikimi, por në një podcast një ditë më parë tha që rrugët tona janë ndarë një herë mirë, megjithatë shigjetoi edhe ata që i ka